Kjo është një prej momenteve kur e kom përfunduar më vonë nxitjen e Everestit, kemi hyrë në çadër. Edhe një prej momenteve që kom dashur me tregu ndoshta për gjithë ata që nuk e kanë dëgju, motra më ka thonë me i mbledh disa gorë që janë te Hillary Step, që është një segment gjatë nxitjes së Everestit, domethënë në kthim me i mbledh disa gorë. Edhe unë në kthim jam dal edhe për me i mbledh do gorë, po krejt kom harru se kom çantën mbrapa dhe kom sepse oksigjenin e kemi nxit me oksigjen shtesë. Kom harru që mund është më ardhë dherën pikën që mund është më mbetë pa oksigen. Kështu që përvoja jam është mjaftë jo e mirë. Në 8600 metra unë kam mbetë pa oksigen. Ndjen jam mos me pas oksigen, unë sot thëmë që qështë alabish, qërë që je gjallë dhe mirë. Jo në konë do momente që i komenu njerës që mas shumë të më ka një apë ndimë, si do mas ajo ndima morale, gjithmonë e këm pas për i familjës dhe shëqnis, po ndima financiare ka qenë se Everest ju shumë i shtrejtë. Edhe kom menu me një moment që duhet me shku të poshtë mirë dhe sigurët, po me u këthy gjallë se ka dhe njerës që mundën me pas përgjithësi tjetës tamë, sepse ka shumë sanë që na nuk i kemi ditë deri sa e me shku në Everest.